Për herë të parë, pas reformimit të grupit, ekipi i voleybollit për femra i Pogradecit ka marrë pjesë në ligën Gjergj Kastrioti 2023-2024. Dy ndeshjet e para të mbajtura në datën 9 dhjetor me ekipet e Dritës dhe Fush Kosovës, ekipi liçenor i ka humbur. Megjithatë, rezultati nuk është gjithçka në një ligë të tillë. Ekipet e Kosovës janë të formuara mirë me nivel të lartë dhe shkëmbimi i eksperiencave ka vlerat e tij. Kapitenja e ekipit Pogradecar Nancy Shahu shprehet për televizionin Sot 7 se pavarësisht rezultatit, presin që në xhiron e dytë ekipi të ketë pritshmëri më të larta, duke qenë se edhe eksperjenca e tyre do të rritet dhe për xhiron e parë shprehet e kënaqur që ekipi ka mundur të marrë pjesë në ndeshje të tilla, të cilat u mbajtën në Gjilan. Kujtojmë se faza e parë e kampionatit kombëtar ka përfunduar, ndërsa në Kupën e Republikës, ekipi i vajzave liçinore renditet në vendin e dytë, rezultat mjaft i kënaqshëm për një ekip të sapo formuar, dhe të gjitha meritat shkojnë për trajnerin Mimoza Shahu dhe vajzat e talentuara që po përpiqen të bëjnë më të mirën.